Në mbyllje të këtij emisioni, na jep një këshillë të fundit. Unë e këshilloj patjetër veten time në radhë të parë, por edhe çdo njërin. Nëse do, nëse duam që të na rujë i madhi Zot prej të këqijave, prej fatkeqësive, me qenë të rregullt me urdhrat e Zotit, me namazin. Me u mundu dhikër mëngjesi, dhikër mbrëmje. Dhe sa të kemi mundësi me u gjind të tjerëve. Nuk është kusht vetëm ana monetare, se dikush mund të thotë që nuk kam mundësi unë ekonomike me ti ndoshta mundësinë ekonomike nuk e ke. Po ndoshta mund të kesh një fjalë, e ke një mik diku që ndoshta ai po ja vonon një çështje, po ja vështirëson një çështje, ndërkohë që ajo pra është e drejta e tij. Atëherë ndihmon që ta fitojë të drejtën. Ndoshta nuk i ke as këto mundësi, po fjalën e mirë e ke. Ke mundësi të bësh lutje për to që Zoti t'ia lehtësojë. Pra, ke shumë porta që ti mund t'i gjindesh njerëzve.